Artistët dhe politika përleshje me policin për teatrin ngujojnë në godin për t'i thonë jo shembjes. Policia të rreq zvar regjisorin Budina. Partia Socialiste i kërkon Komisionit të Venecias opinion urgjent për shkarkimin e Metës. Ruçi firmos kërkesën 8 pyetje për 2 dekretet e presidentit. Haradina, një orë gjysmë para trupës gjykuese në Hag, u pyet për rolin si komandanti i UÇK-s, ish kryeministri kthehet në Kosovë, gati të përballet me votuesit për kryeministër. Boris Johnson merr çelësat e qeverisë britanike, premton daljen nga Brexit më 31 tetor me ose pa marrëveshje. I nxehti pushton Europën, Franca rrit gatishmërinë temperatura deri në 40 gradë Celsius edhe në Shqipëri. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Momente tensioni dhe përplasje janë shënuar përpara godinës së teatrit kombëtar gjatë gjithë ditës së sotme. Artistë dhe qytetarë të shumtë u përplasën me forcat e policisë duke kundërshtuar shembjen e ndërtesës. Regjizori Budina, i gjendur zbathur përpara derës së godinës së teatrit, akuzoi policinë për dhunën e ushtruar, ndërsa në mbështetje të artistëve ishte sot edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, si dhe ish deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Artistët dhe mbrojtësit e teatrit kombëtar u përballen me forca të shtuara policie mëngjesin e kësaj të enjteje, ndërsa mbërriten për të vazhduar protestën e mbrojtjet godinës. Ashtu si kundër vet aktorët kishin paralajmëruar edhe më herët, një pjesë e administratës së këtij institucioni dhe persona të tjerë u futën brenda godinës për ta zbrazur atë. Përplasje të forta u regjistruan në përpjekje për të mos lejuar një gjë të tillë. Përballja ishte fortë, duke lënë edhe pak pus regjisorin Robert Budina. Pse këta punëtorët e tjerë u lejuan më zoti polic, edhe ne nuk u lejuan? Budina, jeni pa këpucë edhe me bluzë të grisur? Po mi morën policët këpucët, edhe më grisën policat. Të ndodhur në këto kushte, regjisori Edmond Budina, mes emocioneve dhe dridhjes së zërit, kërkoi ndihmën e të gjithëve për të mos lejuar prishjen e teatrit. Dhe është një ditët më të dhimbshme të jetës time. Nuk do të harroj për sa tjetër dhe për këtë i bëj thirrje. I bëj thirrje kryeministrit. Më ke zënë për krau, më ke tërhequr zvarr. Arben Mala ju bashkua protestës, ndërsa propozoi një zgjidhje për këtë krizë. Të bllokohet rrethimi nga policia dhe të bllokohet aktiviteti në teatr. Pra të dy palët të gjejë pozicion qetësimi. Këtij takimi u bashkua dhe kryetari i Partisë Demokratike, i cili për gati një orë qëndroi në ambientet e brendshme të teatrit kombëtar. Gjithçka që po zhvillohet këtu ka një qëllim. Grabitjen e kësaj toke, zhvillimin e një projekti mbi 200 milionë euro për të pastruar paratë e drogës. Aktorët Julian Deta dhe Nenita Liçaj e quajnë të rënd ato se çfarë ka ndodhur brenda teatrit. Gjithë jemi për ta ndërtuar një teatr të ri, po sigurisht, po jo këtu. Këtu ka vend boll, Tirana ka vend boll për ndërtuar, dhe mbi gjitha jo se ka vend boll, po i duhet një teatër i ri Tiranës. Gjëna që e kanë trajtuar kështu. Sa keq që e kanë trajtuar kështu, sepse nuk mund trajtohet kështu. Turtuvi. Nëse dikoj gjen kurrajën. Ndërkohë një person pësoi gjendje të fikti pasi ra në pishinën bosh që ndodhet në oborrin e teatrit, ndërsa pamja brenda godinës nuk i shkon as pak një institucioni kulturor. Por protesta e artistëve dhe qytetarëve vijon si jashtë godinës, ashtu edhe brenda saj. Tani do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren tonë Rovena Neziri për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh aktualisht tek teatri kombëtar. Rovena, mirëmbrëma. Pak më parë kanë ndërhyrë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë për të zbrapsur qytetarët. Është e vërtetë, Beti, në fakt vendosja e kordoneve të njëpasnjëshme të efektive të policisë ka sjellë, mund të themi, 3 vatra proteste pikërisht në zonën përreth teatrit. Jemi ne, cilët ndodhemi në sheshin mes teatrit eksperimental dhe teatrit kombëtar, ku pas nesh po mbahet në fakt edhe protesta simbolike, nëse mund quhet e tillë. Antarë të Aleancës për Mbrojtjen për Teatrin po mbajnë fjalimet e tyre ku nuk mungojnë thirrjet për kryeministrin për të mos lejuar, pra për të bërë thirrje atij që mos të shembi godinën e teatrit kombëtar dhe për të tërhequr policinë, por nga ana tjetër thirrje drejtuar edhe efektive të policisë për të tërhequr nga aksioni i tyre, pra pasi kanë gjatë gjithë ditës sotme që qëndrojnë në gatishmëri. Duhet thënë pra që në këtë zonë janë një grup artistësh, protestuesish, aktorësh, mbështetës të kësaj kauze, të cilët po protestojnë për momentin. Po njerëz që siç shohim edhe nga pamjet, Rovena, janë të gatshëm të përballen dhe të përplasen edhe me policinë. Megjithatë, do doja të dija nëse qytetarë dhe artistë do ta kalojnë sonte natën të ngujuar brenda ambienteve të teatrit. Protestuesve të cilët ndodhen në zonën e
ata ndodhen në zonën e pedonales. Nuk lejohet që të hynë ambientet, po themi në sheshin mes teatrit kombëtar dhe teatrit eksperimental. Prandaj duhet sqaroja në fakt që janë 3 vatra proteste, vendosja efektive të policisë nuk lejon që protestuesit të mblidhen gjithë bashkë. Kjo ka qenë fakt edhe shkaku i ndërhyrjes së forcave të ndërhyrjes së shpejtë, pasi protestuesit cilët donin të bashkoheshin me pjesën tjetër të artistëve të cilët ishin në mbrojtje të godinës së teatrit, kanë tentuar të çajnë kordonin e policisë. Në fakt, një pjesë e madhe e tyre kanë arritur të hynë pikërisht këtu ku po zhvillohet tani më protesta e Aleancës për mbrojtjen për teatrin dhe kjo në fakt ka si edhe një agravim të situatës ku është nga ana e policisë është parë nevojshme edhe ndërhyrja e forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Mirë, Rovena, me informacionet që ke marrë, besoj që qytetarë dhe artistë të shumë do ta kalojnë natën të ngujuar brenda ambienteve të teatrit. Është thuajse prej 5 ditësh një situatë e tillë, ka pasur prej 5 ditësh informacionet ndryshme, cilët artistët në fakt nga përcjellë dhe në media se fillimisht autoritetet e Ministrisë Kulturës do vinin për të marrë objektet që ndodheshin brenda teatrit, më pas që policia do të rrethonte teatrin. Është një situatë që ndodh prej 5 ditësh, teatri kombëtar ruhet për 24 orë nga artistët dhe mbështetësit e kësaj kauze. E njëjta gjë do të ndodhi dhe sot, edhe pse në kushte të tjera duhet thënë, pasi po themi izolimi që kanë protestuesit për shkak të vendosjes së kordonit të policisë do t'i vështirësoj pak edhe kushtet për të qëndruar beti. Është e vështirë të aksesosh ushqim, është e vështirë që të aksesosh ujë të pishëm apo kafe, pra le të themi nuk janë kushtet e përnaçme me të cilat do të përballen artistët dhe qytetarët. Të falenderoj Rovena Neziri për të lidhje të drejt për drejt, ndoshta në fund të këtij edicioni informativ do të kemi një tjetër lidhje me kolegen Neziri për të mësuar sërish se çfarë ndodh përpara sheshit të teatrit kombëtar. Ndërkaq që ligji që i hap rrugë shembjes së teatrit kombëtar do të jetë edhe një nga çështjet e nxehta që do duhet të shqyrtojë trupa e re e gjykatës kushtetuese. Presidenti Meta ka dorëzuar sot ankimimin duke e konsideruar nismën e mazurancës si kriminale. Ndërkaq që kryeministri Rama, duke i konsideruar minorancë protestuesit, theksoi se teatri i ri kombëtar do të ndërtohet. Shembja e teatrit kombëtar ka detyruar presidentin Ilir Meta të paraqisë në gjykatë kushtetuese kërkesën për shpalljen antikushtetuese të këtij ligji. I shoqëruar nga këshilltarët e tij, kreu i shtetit ka vendosur të shkojë në këmbë prej selisë së tij deri në institucionin më të lartë të drejtësisë, i cili ende nuk është funksional për shkak se ka mbetur vetëm me një antar nga 9 që duhet të ketë. Kryet në harmoni të plot një krim kushtetues, një krim kombëtar, një krim kulturor dhe gjitha kjo vetëm në interese të asaj që mund ta quajmë shumë të drejtë, jo rule of law, po rule of oligarchs. Boll me sundimin e oligarkëve. Madje në Facebook, Meta shprehet se sampistë të Ramiz Alis nuk e kanë prekur me dorë Edmond Budinën në dhjetor të 90-s, duke cilësuar përplasjen me regjisorin një turp. Ndërkaq në Twitter, kryeministri Edi Rama e ka cilësuar reagim të një minorancë protestën përpara ndërtesës së teatrit. Me gjithë respektin për një minorancë aktorësh, teatri dhe politikanësh që s'kan hyrë kurrë në teatr, por janë mësuar të bëjnë teatr me çdo gjë, teatri i ri kombëtar do të ndërtohet si plan e përgjegjësi qeverisëse. Teatrin e ri kombëtar e kërkon kryeqyteti, vendi, kombi e shumica e komunitetit të artistëve të skenës. Kush s'është dakord, është i respektuar, por s'ka as mandat, as të drejtë të pengojë. Për situatën ka reaguar dhe kryetari i bashkisë Erion Veliaj, sipas tij është lajm i mirë që pas kaq vitesh bëhet teatr në politik. Lulzim Basha shkon për herë të parë në teatr. Zbesoi tallashi ngjan ndonjë teatri në Holand, ku më i fundi është teatr The Stop, si tek Lodrat, Pazari, Bulevardi e Sheshi, Tirana do fitojë sërish, shpreh ai në Twitter. Kuvendi ka nxituar të kërkojë mendimin e Komisionit të Venecias për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Në letrën dërguar të hënën më 22 korrik me firmën e kryetarit Gramoz Ruçi, i adresohen 8 pyetje drejtuesit të Komisionit të Venecias. Partia Socialiste e ka menguar shkarkimin e Ilir Metës nga posti i presidentit pas anulimit të zgjedhjeve të 3 qershorit. Me kërkesë të mazhorancës fillimisht dhe më pas të Komisionit Hetimor, Kuvendi i kërkon opinion urgjent Komisionit të Venecias për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Në letrën dërguar të hënën me 22 korrik me firmën e kryetarit të Kuvendit Gramoz Ruçi,
i adreson 8 pyetje drejtuesit të Komisionit të Venecias, Gianni Buchicchio. Cili është roli i presidentit në Shqipëri në raport me pushtetet e tjera sa i takon proceseve zgjedhore? Cilat janë detyrimet kushtetuese dhe konventore që imponojnë presidentit për caktimin e datës së zgjedhjeve? A ka kufizime në ushtrimin e kësaj kompetence presidenti? Presidenti ka të drejtë për të vendosur ushtrimin e sovranitetit popullit apo për të garantuar cilësisht ushtrimin e sovranitetit popullor me anullimin dhe caktimin e një date tjetër zgjedhjesh? A ka cënuar parimin e së drejtës presidenti? A ka ndërhyrë presidenti në procesin zgjedhor? Anullimi i zgjedhjeve nga presidenti a ka cënuar periodicitetin e zgjedhjeve? A ka cënuar presidenti sigurinë juridike në këto vendime? Kuvendi e ka njohur Komisionin e Venecias me situatën që nga zëvendësimi i mandateve të lëna nga PD dhe LSI me deputet të rinj, me 2 dekretet e kreut të shtetit për anullimin e zgjedhjeve dhe datën e re për zgjedhjet vendore. Gjithashtu në letër ndodhet dhe vendimi i KQZ-s për ta shpallur të pavlefshëm dekretin e Metës, si dhe vendimin e kolegjit zgjedhor për ankimimin e Hidayet Beqirajt për të dalë jashtë zgjedhjeve pas dekretit të presidentit. Ruçi bën me dije Komisionin e Venecias se Parlamenti ka ngritur komisionin hetimor pas kërkesës së 55 deputetëve socialistë, duke i rënditur edhe nën shkeljet e presidentit, sipas relacionit të Komisionit të Ligjeve. Gjykata e lartë do të mund të vendosë për 5 ekstradimet e mbetura pezull, vetëm pasi Këshilli i lartë gjyqësor të marrë kërkesën me shkrim për delegimin e gjyqtarëve. Zgjedhja e ngërçërt është e përkohshme, pasi ende nuk është hapur rruga për zgjedhjen e anëtarëve të plotë në gjykatë. Rregulloria e miratuar një ditë më parë nga Këshilli i lartë gjyqësor për zhbllokimin e 5 ekstradimeve të mbetura pezull në gjykatën e lartë, i është dërguar këto të mërkur kryetarit të gjykatës Xhezair Xhaganjurit. Ky i fundit mësoi se ja ka përcjell kancelarit të gjykatës, i cili do të vërë në lëvizje Këshillin e lartë gjyqësor në mënyrë që të hedhë shortin me gjyqtarët e apeleve që kanë 13 vite eksperiencë dhe kanë kaluar vettingun. 5 çështjet janë relatuar nga këshilltarët dhe pritet vetëm caktimi i gjyqtarëve për të shqyrtuar. Radio Televizioni Ora ka mësuar se ekstradimet që presin janë për Valentina Dushkun, Kasreote Lezajn, Hajri Seferin, Besnik Lekën dhe Robens Berberi. Këto të mërkur në 24 Korrik fundon dhe afati aplikimeve për 4 kandidaturat jo gjyqtar, kandidat për anëtar me mandate të plota në gjykatën e lartë. Deri tani mësohet se kanë aplikuar 8 jurist, por një shifër më e saktë pritet të jepet të njëjtën, ku do të priten edhe aplikimet që janë bërë në zyrat postare. Në një kohë kur kolegji zgjedhor po miraton mandatet e këshillave bashkiak dhe të zgjedhurve demokrat po afrohet dita për të lënë zyrat, Lulzim Basha zhvilloi një takim në Selim Blu. Takimi u mbajt me dyert të mbyllura, ndërsa kryebashkiaku i Kamzës, Xhelal Mziu, ripërsëriti qëndrimin se nuk do të lirojë zyrën nëse tha se 30 qershori është nul. Pas disa vendimarrjeve të kolegjit zgjedhor që shpërndan mandatet e këshillave për disa bashki dhe i hap rrugë marrjes së detyrës nga kryebashkiakët e rinj, kryetari i Partisë Demokratike ka lënë protestën e artistëve për të takuar me më të zgjedhurit lokal të djathtë. Takimi është zhvilluar me dyert të mbyllura, ndërsa në fund kryebashkiaku i Kamzës, Xhelal Mziu, ripërsëriti qëndrimin se nuk do të lërë detyrën, duke cilësuar 30 qershorin nul. Gjedi është i bashkisë, nuk ka asnjë lloj kompetence. Po vula? Qeverisja dhe vula është vazhdoj që ta kem unë dhe kolegët e mi në zyrë. Ka qenë dhe do jetë kryetari i bashkisë Kamzës. 30 qershori është nul, kryetari i bashkisë është Xhelal Mziu, kryetari i bashkisë do jetë Xhelal Mziu. Kolegji zgjedhor ka shpërndar mandatet për këshillat në 21 bashki, ndërsa ky proces do të mbyllet deri javën e parë të gushtit. Nga ky moment, të gjithë kryebashkiakët demokrat e humbin mandatin dhe duhet i lirojnë zyrat socialistëve të dalë nga procesi i 30 qershorit. Gjykata e Tiranës konfirmon mandatin e Erion Veliajt si kryebashkiak i Tiranës. Vendimi u mor pas paraqitjes së kërkesës së mbështetur në vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por edhe të kolegjit. Veliaj u shpall fitues më 30 qershor, duke marrë mandatin e dytë për drejtimin e kryeqytetit. Edhe Dritan Leli, i cili u shpall fitues në zgjedhjet e 30 qershorit përballë kandidates së Bindjes Demokratike, është konfirmuar me mandatin e kryebashkiakut nga Gjykata e Vlorës. Politika vijon të ndërhyj edhe në institucionet e pavarura. Unioni i Tregtisë do të rizhvilloj votimet për kryetar, edhe pse procesi i parë u zhvillua në mënyrë transparente. Tashmë edhe gjykata rrëzoi padinë e fitueses Katia, ndërsa avokatja e cilëson vendim të paligjshëm, pasi çështja nuk u shqyrtua në themel. Më shumë se një muaj më parë, Unioni i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë zgjodhi me votë të lirë dhe transparencë të plot kryetarin e ri.
Në mënyrë të çuditshme, Ministria e Financave ka kërkuar rizhvillimin e procesit, ndërsa fituesja Elizabeta Gatia nisi një proces gjyqësor në mbrojtje të vendimit, duke kërkuar të mos ripërsëriteshin votimet deri në shqyrtimin e çështjes në themel. Padia është rrëzuar në mënyrë të papritur nga gjykata administrative, vendim i cili është konsideruar arbitrar dhe në shkelje të së drejtës kushtetuese nga avokatja e çështjes Margarita Kola. Sipas saj, ligji nuk e parashikon rrëzimin e padis pa shqyrtuar çështjen në themel. Atëherë gjykata sot do shprehesh vetëm për sigurimin e padis. Sot gjykata në shkelje të hapur të kodit procedurës civile, në shkelje të hapur të praktikave gjyqësore, në shkelje të hapur të parimeve kushtetuese për të drejtën e ngritjes një padie, për të drejtën për të dëgjuar për një ankim ose një mosmarrveshje, shprehur sot për rrëzimin e padis. Dhe nuk ka dhënë asnjë shpjegim në sallën e gjyqit, vetëm ka thënë rrëzimi i padis. Për avokatën Kola, shkelja e ligjit ka nisur që me udhëzimin e Ministrisë së Financave. Unë mendoj që kjo është marrë në shkelje totalisht të ligjit dhe kodit procedurës civile dhe kodit procedurës administrative. Kola shprehet se çështja do të ankimohet në gjykatën e apelit e nëse nuk gjen drejtësi do të shkojë deri në Strasburg. Shikojmë audion e seancës gjyqësore, ju ka thënë palë, mos kaloni në argumenta të cilat kanë të bëjnë me shqyrtimin në themel të padis. Gjë që do të thotë priti dhe dëgjoj vetëm argumenta që kishin të bënin me sigurimin me padis. Në këto kushte nuk janë dëgjuar argumentat që kanë të bëjnë me bazën dhe me themelin e padis, pra me zgjidhjen e mosmarrveshjes për cilën është drejtuar kjo padi. Ndërkaq në krye të Unionit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë qëndron ish-kryetarja Ines Muçostepa deri në zhvillimin e zgjedhjeve të reja në 29 Korrik. Sepse dhomat e tregtisë dhe industrisë kanë pavarësinë e vet dhe të ndërhyjë një organ tjetër do të thotë të shkelet parimi për ruajtjen e pavarësisë institucionale. Ramush Haradinaj zgjodhi të qëndrojë në heshtje për rreth një orë gjysmë përballë trupës së gjyqtarëve të dhomës së posaçme në Hag. Për mediat ai u shpreh se pyetjet që u bën ishin mbi rolin e tij si komandant i UÇK-s në periudhën e luftës, ndërsa nënvizoi se është i gatshëm të përballet me votën e popullit të Kosovës nëse do të vazhdojë të jetë ende kryeministër. Kryeministri në largim Ramush Haradinaj është marrë për rreth një orë gjysmë në pyetje në dhomat e specializuara të gjykatës në Hag. Mësohet se trupës ai është përgjigjur me heshtje, ndërsa për mediat u shpreh se intervista ishte e përqendruar te roli i tij si ish komandant i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në periudhën e luftës. Kam pranuar këshillën ligjore, pra që mos me u përgjigj fare në pyetje, kam kryer obligimet ndaj gjykatës bazë të ligjit për dhomat e posaçme. Obligime tjera nuk kam për në procedura ligjore, jo për me fshehë diçka për publikut, por nuk ka një materie, një përmbajtje me cilën jam njoftuar për çka bëhet fjalë. Haradinaj foli edhe për vendimin për të dorëhequr pak ditë më parë duke përsëritur qëndrimin e vjetër se nuk ishte dashur të sillte kryetarin e shtetit para hetuesve. Ai shtoi se me kthimin në Prishtinë do të jetë i gatshëm të kërkojë votën e qytetarëve në një proces të ri elektoral që do duhet të shpallet nga presidenti i vendit. Nëse presidenti na thirr në konsulta për datën e zgjedhjeve ose kryeparlamentari na thirr në konsulta për formulën e shpërbërjes së parlamentit, unë jap kontributin tim, po tani ajo është kompetenca e presidentit, pra edhe shpërbërja e kuvendit. Unë besoj që Kosova është e qëndrueshme, e fortë, ka demokraci të shnosh, partitë politike garojnë, nëse rasti jam konkret, nëse populli më jap besim, e respektoj atë besim, vazhdoj punën. Në pyetje është marrë edhe ish kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqi. Ne kemi një obligim që kemi pasur ta një ligjor, besoj që e kryjmë detyrat dhe obligimet që kemi konform ligjeve që janë në fuqi. Ju faleminderit që keni ardhur dhe gjithë mirat për juve. Seancat e posaçme kanë tërhequr vëmendjen edhe të mediave serbe, sipas të cilave Haradinaj dhe Krasniqi u morën në pyetje edhe për shtëpinë e verdh, për të cilën në raportin e ekspertëve ndërkombëtar u ngritën dyshime se në të kryeshin transplante të organeve gjatë luftës. Akuzat në fakt janë hedhur poshtë pas hetimeve të kryera. Boris Johnson është zyrtarisht kryeministri i ri i Britanisë së Madhe, ndërsa në fjalimin inaugurues theksoi se vendi do të dalë patjetër nga BE-ja në 31 tetor, qoftë me një marrëveshje apo jo. Ata që kanë vënë bas kundër nesh do të humbasin, tha Johnson, duke shtuar se Mbretëria e Bashkuar do të synojë të firmos marrëveshje të reja tregtare me vendet e tjera të botës, si dhe shtetet europiane që nuk janë pjesë e bllokut. Boris Johnson do të marrë postin e kryeministrit, pasi u zgjodh një ditë më parë në kryet e Partisë Konservatore Angleze.
Ceremonia e dorëzimit të mandatit nga kryetaria në largime e qeverisë, Theresa May, do të paraprihet nga takime me mbretëreshën e vendit, Elizabeta II. Ndërkohë në seancën e fundit të pyetje e përgjigjeve në parlament, shefja aktuale e ekzekutivit May deklaroi se do të vijojë të shërbejë si deputete e thjeshtë. Përpasuesin e saj, tha se është personi i dur që mund të